Momenti i galeriste ke djetë dashur miq. Me një personalitet të jetës shqiptare, profesor Neritan Ceka. Se thuash politikan, thuash shumë gjëra në rastin tuaj, profesor, në mund themi, po ne që kemi qënë dëzënsit tuaj, në vdesin themi profesori, akademiku, ish arkeologu, arkeologu, si e sështë ish arkeologu. Falemderit që ke pranuar ftesën tonë dhe që jemi ne në galeri. Falemderit dhe me një ish student që më kujtoj një moment të këndshëm. Jo, do ndaj këtë me gjithë publikun e gjërë se profesor Neritani jepte në Fakultetin e Historisë në Universitetin Shtetëror të Tiranës degën e arkeologjisë. Ishte pedagogu i arkeologjisë dhe ndonjëherë unë vija nga periferia, vija nga kombinati dhe hyja në mësim pak me vonesë, 85-80. Dhe u futsha në mësim me një lloj sikleti, jo nga profesorë, se profesorë ishte nga më liberalët në atë kohë. Dhe profesorë thotë, Manush, mos u shqetëso, jemi në arkeologji, këtu nuk ka vlerë në 100 vjeçarat, jo më 5 minutë që jotë. Dhe do të jota nisja realisht me këtë. Kemi kujtimet mrekullueshme nga ajo kohë kur ju na jepnit arkeologji, profesor. Po dhe ishte tjetër fakultet, them drejtën nga fakulteti sot me cilin i kam, jo për arsyet e mia, për arsyet e tyre kam humbë, çdo lidhje. Pavarësisht se bashkë me Muzafer Kërkutin, Damian Komadën, kemi qenë themelus të degës arkeologjisë. Degës, po tani pos shkoj me blue jeans, pos mbajte një laptop në kurriz edhe flokët pa krehura nuk të pranojnë si pedagog. Kështu që unë jam duket që jam mode vjetër në këtë kuptim. Se ne fatëm dyfish entuziazmi, se nga pedagogu në 90-91 na erdhi iluzioni i madh fare se ju ishit në lëvizje të fuqishme politike të asaj kohe. Kështu që se ke idenë se qa entuziazmi patëm, se në u dukë si kur gjeja po shkonte në drejtimin e dur dhe hakat e kizoti. Pavarësi se pastaj gjërat u rodhën çuditshëm. Se nuk e bëm ne dot profesor një kast politike me zotni? Unë mendoj që ka dy arsye. Një, sepse kemi pas një politikë të ndërprerë. Filloi në një farë mënyrë me për të parë, krimi i kastë politike ishte pas vitit 1920. Nga 1924 kemi pas me të vërtet një parlament që kishte një shpresë. Pastaj u ndërpre nga futja e Zogut, megjithatë Zogu bëri një përpjekje për ta ndryshuar situatën. Pastaj vjen periudha e komunizmit që zhduku çdo klasë politike dhe degradoi duke marrë nga fermat edhe nga stacionet e traktorëve dhe pastaj vjen 90-a. 90-a prap kishte mundësi, të gjithë e kujtojnë me aq admirim parlamentin e parë që ishte nga dy krahët. Oh. Pra edhe nga Partia e Punës, po sidomos nga Partia Demokratike kishte kualitete të veçanta. Si thonte edhe Azemajdari që ishte një mozaik, sidomos PD-ja, ku se cili gjente referimin e vetë. Po them që 91, si fundi 91 edhe 92, kalimi në mënyrë, po themi, po thuaj se të dhunshme në pushtet me ndërprerjen e qeverisë stabilitetit, me triumfin e një lloj populizmi që vinte nga ata që s'kishin një lidhje direkte me demokracinë, bëri që procesi të ndërpritej përsëri. 97 prapë që një ndërprerje tjetër. Tjetër ndërprerje. Dhe nuk dua të paragjykoj të tanishëm, por sistemi zgjedhor që kemi është pranuar përgjithsisht që nuk mund të prodhoi pothuajse asgjë dhe aq më pak një klasë politike kualitative dhe profesionale. Pyetja e fundit për këtë temë, se s'ka lidhje fare me galerinë, po ti e ke ca kuriozitete. Dhe sa se duke pas parasysh që ju jeni arkeolog dhe vitet ka rëndësinë vet, po këto që po jetojnë janë shumë të rëndësishme, sa dekada do na duhen ose ku diun sa vite do na duhet që ne Shkito unë krej. Po ta krasoj me arkeologjin. Gjera që kemi bërë me entuziasm, me patriotizm, me brezin arkeologëve, me Hasan Cekën, me Selim Islamin, me Frano Prendin, do hymë këtë sa emra pastaj. Eskëndër Anamalin, por dhe arkeologët e brezit tim, i kemi bërë për 30 vjetë, apo gjvrulli madhë që i arkeologjisë, që t'i bëjmë ata me ritme dhe sot, me njerëzit dhe sot, do na duhen 200 vjetë. 200 vjetë.
Por mos u dëshpëroni, rëndësishmë që jeni në galeri në Top Channel Tek e Dia Dashurish me profesor Neritan Cekën. Kështu që është nga ato mbasditët për mos të humbur se fotot që kemi zbuluar janë një thesare vërtet. Profesor, pa humbur kohë, direkt në galeri nëpërmjet disa fotove ne bëjmë rrugtimin bashk. Dhe foto është e prindërve, zotnitë të vërtet. Po, që duket, ne kemi ngjitur dy për se kemi dy në dy faza, ju keni kollaj. Duket babai me maman në pas ishin luar, po themi, në Selanik, në fakt i ka bërë gjyshi Apollon Baçës, ka një lidhje me edhe me arkeologjin, dhe i ka bërë pasa një udhtim arkeologjik. Do muajin e mjaltit, babaj dhe nëna ime, nëna ime jetonte në Selanik, ka lind, kishte lindur në Selanik, në komunitetin e madh shqiptar, Selanikut midis dy luftave, me njerë pas shëmbjes për endoris, Osmani ishin pronar të mdhej tokash në Makedoninë greke, dhe natyrisht flitej shqipe gjithë familja, dhe babai shkoi e mori grua në Selanik. Don Elbasanit në atë kohë s'para martoheshin brenda Elbasanit. Kishte një zakon, thonë. Dhe siç duket dhe këtu bën muajin e mjaltit në Korfuz dhe në Athinë. Këtu janë ulur tek stolat e teatrit të Dionisit në Athinë. Ka dhe foto që ka dalë pasaj edhe në Akropol. Sa zojnë... Babaj kishte studiuar arkeologji në Vienë, kishte mbaruar në vitin 1930, këtu jemi në vitin 37, kur martua. Po nëna... Nëna ishte vitit 1912, po? Ishte 12 vjetë mere se babaj. Po normal. Aristokrate, duke dhe nga, nga veshja, duke dhe ndronte kostumet, këtu ke super moderne për kohën, janë në Selanik, janë gjithë kushërirë dhe mamas, ose me veshjet e gjyshe saj, që ishte një familje shumë e pasur. Po në Selanis... Vilat nga Përmeti dhe Ruslarët dhe Kërçakët nga Leskoviku. Këshu martoheshin për gjësi dhe vetëm Çerdhja ishte në Leskovik edhe në Përmet dhe pasaj të gjithë eksportoheshin në administratën Osmanet kohës, pronat i kishin në Makedoni, në Thessalinë greke, dhe atje i gjithë familje atje ka qenë. Dhe pasaj, pas prishës për andoris, një piesë, o iku në Turqi, ku në kemi gjetur pasarësit e familjes nga ana e babajt nënës, nga Kërçakët, ose u këthuen Shqipëri. Po në Selanik këto, se po flisim çfarë për pronat, si ju keni si familje prona shumë në Shqipërinë, zonën e Belçit, me këtar tëra. Këto pronat Selanik që gëzonte familja nënës, i keni marrë kështu apo edhe ato me kalimin e viteve? Atje na i bllokojnë mbreti, apo jo, në kohën e luftës së parë dytë botërore, ne kemi dokumentat i kemi marrë të ardhurat qandej, po? Deri në fillim të luftës së dytë botërore, kemi pas prona në Maqedoninë, Jugoslave, do nësot janë Republikën e Makedonisë Veriu dhe prapës kemi marë, janë disa bashkë me Ruslarët, si jemi bashkë, po janë 25.000 dynym ose 250 hektarë, së kemi marë. Së është pako gjë. Dhe është pjesë e Elbasanit, do më thënë që tek Shqiptarë, tek Belçi, është një fshatë i tërë, që ishte rreth 2.000 hektarë, u shpërndan rreth 1.000 hektar, janë 1.200 dhe s'kemi marr asnjë metër katror. Se that një gjë të bukur çfarë dhe e mbyllim çdo politike që të dy partitë vetë majtë dhe djatë të fund fare ishin kundër pronës. Janë vazhdojnë me politikën e mbretit grek, që nuk donte të tipte asnjë metër katror shqiptarëve. Dorim pak me disa foto ke babai, se babai juaj ka qenë ndër arkeologët e parë shqiptar. I pari. Nuk doja të thoj, i pari arkeolog shqiptar. Dhe that që mbaroi studimet në Vienë, aty është me Alex Budën. Kjo është me Alex Budën. Kjo është Alex Buda dhe ka qenë në Vienë edhe me Skënderi Luarasin që bëmë bonë vjerim. Me Qrem Çabeni, plejat e madhe, po them këta të albanologjis. Pasaj ishte doktor Shiroka që mbaroj e kryoj kirurgjin shqiptare, po themi Mitrushi, Ilja Mitrushi i kryoj për studimin e bimve dhe të pemve. Pra, Koka grupi ishte dhe ishin studentët më të përzgjedhur shqiptarë që u dërguan në fund të viteve 18, ja këtu ka dalë prap në qendrë është Hasan Ceka dhe është dhe Skënder Luarasi
Po tani s'po identifikoj. Ju është si të qovë një grupë shqiptarës? Ja, nga i djathta, që duhet që kësi Aleksandr Mojsiu, është, ishte me të vërtet një natyrë poetike, e kam pas, nuk e di, a rriti i brezi juaj, më në kam pas pedagog, në universiteti jo, në konton. Ka pas këto pedagog? Qabej, Luarasi, do ishte, unë thoja, po themi Hasan Ceka, edhe Alex Buda ishte një dek e Universitetit Vienës, në kuptimin e vërtet fjallës, në kualitetin, pedagogët, seriozitetin e kështu me radhë. Po këte janë shqiptarët që kanë dalë në, kam i të një që janë Freistadt, nuk janë Vienë akoma. Si bëjë presorët? Akoma janë gjimnazistë. Kjo përzgjedhja e këtyre studentëve në kohën e Ahmet Zogut, kohën e mbretërisë, ishin familjet e rëndësishme, apo kështë një përzgjedhje? Në fund të luftës së parë botërore, pati bursa gjitha qeveria austriake. A, është në këtë kuadër. Dhe kanë hikur një numri madh studentësh, cilët pasaj me ndryshimet që ndodhin atje edhe me inflacionin, patën favorin që Shqipëria kishte akoma flori. Dhe, siç thonte dikur gjyshja ime, që shiste një lopë dhe mbante djalin me paratë që nxirrte e mbante një muaj, nuk e di çka më të shumë, sepse kishin pronët e tyre. Po, këtu vazhdoi Florini deri vonë. Dhe kjo ishte arsyeja që të gjithë studentët jetonin mirë dhe shikoni që nuk janë studentë varfër. Pavarësisht se vinin nga familje një pjesë e tyre, nuk mund të themi që Skënder Luarasi veshur shumë mirë vinte nga familje e pasur. Kishte një vëlla në Amerikë që ndihmonte në atë kohë patjetër. Por një pjesë e mirë e tyre ishin edhe për shkak të... O fati madhë profesor ishte që dhe këta një pjesë e mirë e tyre, ose mos themi gjithë, u këthyen në Shqipëri. Me qa lidhet këthimi Shqipëri se këta mundurin karierë ekselente dhe në Austri? Po thuaj se u këthyen të gjithë. Gjithë janë themelus të degve, të ndryshë janë të kulturë shqiptare dhe të po themi dhe të shkencë shqiptare. Dhe cila e shtë arsyja? Kure pyeti Angelina, gre, një me pyeti njërë babajnë, tha, babas, se u këthyet gjithë? Me pak për jashtime, një 2-3 kanë mbetur. Cara, kam i denë që ishte dentistë dhe sa tjerë që ishte nga Kavaja, dhe tha, u këthujem se ishim patriot. Po tjetër tha, shiko, kishte një arsye tjera tha, se ne paguajshim në Tiranë, si arkeolog tha, unë merja 5 herë më shumë se sa kolegu im në Vienë. 5 herë më shumë. Më starojtë dhe shumë e rëndësishme. Pra, kishte Zogu, po, të gjitha mund t'ja hekim të gjitha... Jo, ku ka një politikë interesante... E qeverisi Shqiprin me disa, po themi, vizione thelsisht europiane, ashtu si qeverisi pjesën tjetër, me vizione thelsisht anadolake. Por në këtë drejtim mund themi që pa atë krinia, që në mos kërinia universitare, po dhe ajo e shkollave të mesme, për të të vërtetën, të ardhme në Shqipëris. Jo që nuk e shofim sot. Atëre direkt shkojmë ke Neritani i vogël. Domethën pam gjenezën, prindrit dhe rrim ke Neritani i vogël. Po, ky jam unë. Tani do na shpjegosh, je ky ke Karrige apo ky ulur? Unë kam lindur në Tiranë, pavarësisht se të gjithë besojnë që kam lindur në Elbasan. Kjo e dinim gjithë po, po sepse mungesa identitetit Tiranas, domethën ne Tiranas qonim vetëm familje den babaden. Dhe ne edhe ke lagja jonë, këtu jemi ke rruga Beqir Luga dhe pas e spostuam ke rruga Vlazën Uda, ne na quenin ose Tosk, ose Jabanji. Në komunitetin. Ku është kjo rruga fiks? Rruga është afër pazarit të ri, janë dy rrugë njëra pas tjetërës. Dhe shiko ato janë gjithë kacelsa, apo jo ke ajo ku kemi dalë shumë fmi, me përjashtim të Biondes, që duket që edhe... që është Gjirokastrit e më rëgjim, po si mbajmë më në të emre, dhe unë që jam, këj vocëraku me këmët pak të hapura, jam unë, a i si për është vlajim. Po. Vlaj tjetër është ta që duket prapa, në që ka dalë pak koka. Është vlaj tjetë, tre ishim tre vlezër. Këtu ke kjo foto me nënën, je ti vlaj, motra është e në mes? Po mua, jo, nuk jam unë, sepse me që nëna ime priste pa tjetën një vajzë, edhe doli prap tjetën. A pra, ke kjo foto jeni ju këtu në mes profesor? Po jam unë dhe më mbalte me kordele, më mbalte posie. A, kjo është. Shumë bukur, edhe këtu kemi përzjerjen e dy... Aty jam shliruar se këtu kam qenë një vjeç e gjysë, dy aty jam bërë tre vjeç dhe
kam pas një lloj protagonizmi gjithmonë dhe do duket edhe në foto të tjera që po si, zia si, mesin e fotos. Po si ka qenë fëmiria në Tiranë, ka qenë pastaj në vazhdim fëmiria? Fëmiria ka qenë, në fillim ka qenë shumë e bukur, për themi me lagjen edhe me shkollën. Edhe më tregu kush i bënte këto foto, mos kanë jemi foto. Foto i bënte baba im, që kishte një aparat Leica gjerman, dhe kishte laborator në shtëpi. Kishim laboratorin ku pastaj me vështirësitë që ndodhën pas luftës, mungesën e filmave të këtyre ilaçeve me të cilës shkreja, këtu janë prapë me babain. Dhe tre vlezrit jemi. Dhe kemi, pra për këtë arsye kemi mjaft fotografi, jo shumë, po mjaft fotografi nga kjo moshë. Por ka qenë me të, unë kisha vetëm defektin që vishja gjithmonë me kisha filloj kriza, patalona që kishte vesh i madhi, i po, mesmi, dhe pasaj edhe kjo e pësoj edhe me këpucët. Ishin gjithmonë me ca defekte si të lulit vocën. Së turiste e zdu e shqidru ka më shumë dhe shdu. Gjap të gojnë dhe shqyën. Si ishin mardonit me vlezrit? Si ishin mardonit me vlezrit? Edhe mardonit me vlezrit dhe ambienti familjar, si ishte? Që ambienti ishte shumë i mirë dhe mos harrojmë që në rrugën tonë ishin Lubonjat, për shumë. Ishte Liri Lubonja. Ta që nuk kjo është Lubonja akoma, po Liria ishte vinte nga, kam i den që mëma e Liris ishte personaj, edhe shoqe e ngusht me Toskën tjetër që ishte nëna ime, edhe ishin mbështetës luftës nacional shërimtare, babai në përgjithësi ishte indiferent, dhe këte nga familja në nëstime ishin gjithë bejlerë të kuqë, do një kjuanin, do Skënder Villa, që ishte një nga personalitet e lëvizjes komuniste. Bejlerë, po që u lidhe me luftë nacional shqiptare dhe lëvizje. Luftë nacionale, sepse luftë nacional shqiptare se ka bërë vegjilia, si që ja shpjegojnë shpesherë, kam bërë familje dhe mëdha. Edhe familje. Që ndanë nga njerë gjysë për gjysë, një djallë shkonte me balën, një djallë shkonte me partinë. Edhe këshu që duhet kuptojmë që kjo frymë ishte edhe në familjen tonë, edhe në Elbasan familja jonë prapë, pjesa e familjes tonë, me ishte prapë mbështetje bazë e luftës nacional shqiptare dhe Hyni Ceka ishte një nga themelusit, ka qenë dhe poet edhe, nuk është më, e debatikut me Qamil Guranjakun edhe, ishte ky ambient në përgjësi, ndërkohë që pësuam keq nga a që erdi, në pasurit në omorën, në shtetëzuan, dhe Gjagjaj, vlaj babajt, u burgos vetëm sepse ishte i pasionuar pas filozofis, vlerësonte Schopenhauerin edhe filozofin gjermane dhe konsideronte Marxin si diletanto e thonë të hapur në si kopjus të filozof të Kantit edhe të Hegelit, dhe për këtë bëri 20 vjetë burë, vetëm për këtë gjë. Kështu që ishte sa herë që shkonin punët në barë, në kujtonin këtë pjesë të biografisë. Kur shkonin punët keqë, më thonin që shikojë nga familje, ku t'ju në pasur edhe... Në këto kushte, në vitin 1968, kur ju drejtonit muzeun e Elbasan, edhe muzeun e Labinotit e kështë në dykshyrje, ka vizituar muzeun e Labinotit, që njifet për shtabin e luftës në shëndare, e Enver Hoxha. Dhe ju kini pas një takim e Enver Hoxha, ndërkohë që Gjagjajnë e këshit në Burg. Si ka qënë kjo? Shiko, sepse aji sistem, thash ishte ngriva, ke parasysh lojën ngriva shkriva. Pa tjetër që po. Njerë ishte ngriva, pas ishte shkriva. Dhe në atë ko, mua më quan në 66 në Elbasan për qarkullim. Duke o qenë sepse isha nipi i Selim Cekës, që ishte akoma në Burg. Në Burg, dhe në dhe më hoqë nga universiteti. Ndërkohë nga babai kishe respektin e masë, ishte arkeologi respektuar. Ate se prek të njeri. Ishte respektuar. Se prek të njeri dhe në dhe në kur habite, i thonë, o, që kanë me ty? Sa ishë vlaj im? Po, i thashmë, se ke Gjagja? Po ta kishe Gjagja, të ta kishe pëzoj, ke vlaj, për në së gjengje. Dhe nga i ambjen, duhet kujtojmë që viti, në 62, kërë prishë me rusët, dhe në 66, ka qenë një vit liberalizmi në Shqipëri. U kryo të më e fryma i kështarë nga rusët dhe patë një zhvillim të gjithësanë shumë kultura, arkeologia dhe universiteti. U kryoan grupe shkencëtarës të ri, si që ishim në një grupe dhe në arkeologi. Patëm gjitha mundësit për të punuar. Dhe më kujtojt e geologia, për shumë, Max Uqi, Eftim Dodona,
Astrid Turku, për të thënë disa kishin, i shkoja se bënim edhe analizat geologike, dhe kishte një entuziazm këtë rritë që diçka po bëhesh, dhe padi një goditje që dha partije punës në atë kohë me Verhozhën, kam i denë pas infarktit parë 66-67. Kjo dhe kjo goditje para që... Goditja parë dhe goditja dytë erdi në 75. A 75. Që që... Dhe këta kimi me në Verhozhën, si ishte si? Me në Verhozhën isha drejtori muzeot, pavarësisht se të më vitën e parë më shuan në shkollë pedagogjikë, duke parë që isha shumë aktiv me arkeologjinë, me gërmimet, bëra gërmimet e parë arkeologjike që bënë në Elbasan, me mëruan drejtor të muzeot, pra ishte nga në atë kohë sekretari i parë i partisë që ishte në Elbasan, kishte fuqi që... Kush ishte sekretari parë, kujtojt emri? Ishte Menzelgjiu, që ishte një burri i jashtë zakonit. Po pra se Elbasanit ishte një zotni, se e ka rujtu këtë. Ishte me të vërtet një zotni. Dhe me mëroj, personalisht e nuk ishte asë një lidhe, por ishte miki ngusht me Ganis Trazimirën, ishte drejtori Institutit Monumenteve. A, kupo. Dhe funksiononin këto lidhe, dhe anit mos bëjmë analiza më tjata. Nese, jo, a i me vetën e vetë ka bërë alamet e mërimi, se në rritan të cekët. Dhe, këshu që me mëruan drejtori të më dhe mora me njerë dhe tyrën për të bërë muzeon e Labinodit mas një viti, sëpse ishte 25 vjetori krimit shtabit për gjithëshum, këshillit për gjithëshum nacional shrimtar, dhe i, pa themi, ushtrisë në 10 koriku, që ishin një pjesë e tyre njarë ishin zhvilluar në Labinot, dhe morën përsi për shpinë e baholdëve që e kishin dhuruar ata në atë kohë, ta kthejnë në muze, këshu e bëra gjithë punën me një grup të shkëlqyer elbasansish, që duhet i kujtoj tani me Andon Lakurikin, me Bukuros Sejdini, që ishte prap piktor që u angazhua, edhe Isufek me Qiu, që ishte një teknik i jashtë zakonshëm, i burr, i rrallë. Bëjmë që përmendim emra. Dhe bëm një muze unik. Dhe ka thajnë Verhozha se kjo. Dhe erdhjen Verhozha për të bërë inaugurimin. Kjo nuk është... A, nostalgjikë, dhjë. Nuk është... Kjo nuk është prejnë Verhozhën, sigurisht, që... Edhe... Jo, ju emocionuat pak, apo... Besoj që... Këshu që, natyrisht, ishte emocion. E kam shoqëruar gati një orë në duke në ato vitrinat e... Edhe më tha që në fillim, tha, mos në i shpjego se këto punë i kemi bërë vetë. Në luftën e kam bërë vetë. Një lloj megalomanie që kishte pa tjetër, po më thash, jemi për të pjekur të bëjmë këtë atë kështu me radhë. Pra, aty pas, raportet që kishte Zeusi me pjesën tjetër që shoqëron dhe ku ishte Ramizalia, Ramizi ishte pak më afër ti, ndjesh në vërsi, dhe pjesa tjetër e ministrave, ku dyun e antarët biros, ishin pëthu e se gjithë që shoqëronin, ishin në një presion të vazhdushëm që vinde për ti. Kështu që... Tani batut Gjero Kastriqe, i si që kështë zekon? Nuk, tani nuk kam bajtur shënime nga jo ko, por, kur i thash që, dhe më kështë në dhënë dhe tyrë që ti thoja të mbante të linte një shënim të eklibri, kështë në pregatitur dhe librin. Po? E thash, shiko, për të shkruar poezi, tha, është edhe... Tha për njërën nga prej tyre, nuk poja them emrin, por e tha me një batut që tjetërën e konsideroj si asgjë. Për këto vjeshtë ta, jepja se i shkruan filane. A më t'i themi ca emre? Nuk poja them. E kishe vetë në shpurën e vetë. Po pa tjetërë. Jemi në fund pjesës parë, profesor, bëjmë një gëzuar me Stone Castle. Është një verë speciale që në sidhin mish nga Kosova, ja ku e kemi. Në fakt është një prodhim tradite, prodhojt në Kosovë, është kompani nga më të njohurat, është shuar për verë dhe për aki. Pronari saj është Rustem Gecaj, që ndodhet në Shëba, dhe vjen nga Rahoveci, aty kanë kantinën, bodrumin. Kështu që ne bëjmë një gëzuar... Nuk duha ti bëjmë një promocion, por të bëthemi si njohës mesatarit verave, them që... Edhe nga pami është një verë e mirë, nga aroma, edhe gjunaf që Gjeca është kaq larkë, edhe nga ka dhënë e privilegjën ta shiojmë, por ka një gjë që është vreshtë e vjetër, e ruajtur mirë, si që tu ndryshon Kosova nga Shqipëria, ndërsa ne i shkatruam të gjitha kantinat, i prishëm gjithë vreshtat, Kosova e ruajtë të traditën, edhe kjo është i bënë derë Kosovës për ruajtën... Dhe kjo kapë?
lartësimin e Veledetit Durr, ka marrë çmime prestigjioze. Patjetër, po, po, edhe që nuk kanë ndryshuar as rrënjët, si themi, është e njëjta verë që kanë prodhuar prej shumë vitesh, po dhe specialistët që e bën verën dhe çdo gjë, ndërkohë që ne i vum flakën dhe i vum kafën. Familjet dhe restorantet të ndihen të privilegjuar se ne. Gëzuar profesor, kthehemi pjesën e dytë me profesorin Ertan Cenekët. Kemi në Ertan Cenekët në të pjesë të dytë të galeri Dashurmiq. Dhe shkojmë aty ke fillimet e arkeologjisë. Kemi një foto që jeni me babain. Ju jeni vogël dhe shoqëronit babain në ekspeditat e tij të shumta arkeologjike. Se po, ky është babai im. Po. Në ekspeditën e un kam shoqëruar babain në të gjitha ekspeditat e tij në Apolloni që kur kam qenë 7 vjeç. Babaj, aktivitetet më shumë dhe pati në Apolloni. Po thuaj se gjithë ka bërë, po thuaj se gjithë në Apolloni, përveç ekspeditave, ka punuar edhe në Butrint, naturisht, në kohën kur ishte Ugolini, por ishte mbi kyrës, nuk ka punuar direkt. Në Shukur ndajtohet me Selim Islamin, në vitin 1960, në Pazhok me Selim Islamin, në Mat me Selim Islamin, në Gajtan me Selim Islamin, gjithmonë do Selimi dhe Hasan Ceka ishin një dyshe e mrekullueshme dhe me Skënder Anamalin dhe me Frano Prendin kanë punuar në Amantja. Pra në të gjithë Shqipërinë, por vendi i tij preferuar ishte Apollonia. Edhe kjo foto Apollonis. Kjo është zbulimet e mëdha të vitit 1960, kur punua me sovjetik, aty përpara është në 58 nga e majta, po? Kur zbuloj murin e madh të Apollonis, me një ekip të jashtë zakonë. Është kuj muri madh që kemi ne sot simbol në Apollonis. Po, edhe pasaj nga e djatha është në vitin 1960, në 58, 59, 60, po, u bën një ekspedite për bashkët, bashkë me një arkeologe ruse që nuk ka dalë aty, po? Jo për arsye, kështu themi, censure. Censure. Jo, por zbuluan 12 skulptura, ishin njerëzit më me fat të arkeologjisë në një vend ku nuk pritesh dhe kështu ndodh arkeologjia atje ku ti pret leprin e madh nga ferra e madhe dhe një lepër e vogël, një lepër i vogël, kurse nga ferra e vogël mund dalë një lepër i madh, siç është rasti. Çfarë do 12 statuje të famshme? Të janë të gjithë të shekullit 2 dhe fillimit të shekullit 3, të ruajtur në mënyrë të mrekullueshme, ku është statua e një perandori dhe ndoshta të dy djemve të tij, edhe skulptura të tjera, të cilat sot janë në Muzeun Kombëtar dhe në Muzeun Arkeologjik të Tiranës dhe në Muzeun Apollonis. Kalojmë ke profesor Neritani, arkeolog. A kjo është fotografia? Po. Këtu është nga e djatha. Këtu keni prerë babajn, ai që duket nga e djatha, që duket vetëm gjuri është babaj, në Çukën e Ajtojt. Duket pak gjuri, po. Edhe është, kurse pranë me është, unë jam në qendër, jemi në vitin 1960, kam qenë vetëm 19 vjeç, isha në vitin e dytë të fakultetit, po. në 60, kam hyrë në 58-ën. Fakultet për histori, për histori gjografika që në atërë. Ko histori edhe gjusi. A, histori... Kam baruar, po, histori gjusi, letërsi, ky ishte që, profili. Po. Në këtu në Universitetin Shtetëror. Në fakt, në përgatisnim për mësus, por ndërkohë kemi bërë arkeologji dhe kemi bërë kurse speciale për arkeologjin dhe nga kursi on, 4 vetë kemi dalë arkeologë. Muzafer Kërkuti, Damian Komata, Skënder Aliu dhe unë. A, dhe Muzafer ka që një kurs? Po, dhe një kurs me mua. Kurse aty jemi në Luginë e Drinit, në kohën e gërmimeve nga e majta, dhe të gërmimeve që kemi bërë në Gajtan me profesorit Selim Islamin dhe Hasan Cekën, Bep Jubanin që ka qeni nga arkeologët e ndritëshëm në karierën e ti fillestare, që ndërprejnë në njërë këshu arbitrare, pasaj mund themi, dhe jemi në një nga ekskursionet që kemi bërë në Lugbashk me Bep Jubani dhe duket Lugina e Drinit, kemi shkuar në Shurdha në për herë të parë për të parë këto rënojet arkeologjike dhe ka qenë periudhë e bukur, do 4 vjetë e fakultetit. Pra tani çdo verë ishin gati 2 muaj në ekspedit, o ekspedita të jashtëzakonshme ku kemi mësuar shumë, qoftë nga po themi grupi i madh
nga katër që ka ndritur arkeologëve shqiptar, Ceka, Prendi, Islami, edhe Anamali, por edhe nga arkeologët rusë të asaj kohë. Rim pak profesor, ke pasionet e 19-vjeçari, pse? Se në galeria në shërben edhe që ti japim të rive disa leksion e jetës, e ju 19 vjeç, ikë në spedit, shumë 19 vjeçar sot në arinë për kafe. Përveç arkeologjisë, kemi dhe disa fotosporti, sepse dim për disa pasionet tjera të tuaj, profesor. Kjo është 50, jemi në 56-ën, 57-ën, kur nga e majta jam në ekipin e basketbolit, Ekipin e basketbolit kujt? Të basketbolit të gjimnazit Qemal Stafa. Kishte një ekip jashtëzakonshëm nga dolën pasaj dhe basketbolit. Qemal Stafa ku në Tiranë, Qemal Stafa në Tiranë. Qemal Stafa dhe konkurentët tonë ishte gjimnazit Çajupi që hapë më vonë. Shumë ne matura ishte vetëm në Tiranë, një maturë më pas ishte Çajupi. Si ka qenë atë rivaliteti me shkolla, ka qenë shumë i fortë. Ishte rivaliteti, për atë kohë ishte Vaso Shaka. Vaso Shaka? Jo kene, ishte te Çajupi. Dhe nga e djatha jemi gjimnazistët e maturës, djemë, se nuk ishim shumë. Do shta mungojnë 2-3 vetë, dhe cilët pasaj morën drejtime të ndryshme. Astrid Turku është në qendër, që u bë geolog, Adem Dalipi, matematikan, nga e majta është Stefan Pavli, që u bë mjek, edhe kështu me ratë, tani nuk mundi të thejmë Agim Gjoleka, Kodin Faruk, Rizvanoli, Jorgjë Veveçka, ka qenë arbiter, Faruku. Qafë. Qarë foto, shë ku në qërë. Dhe këtu jemi prapë në... Nga e majta, kur në fakultet që isha u mora me alpinizm, jam në theth, jam i pari nga e majta është vla i Martani, që ishte pjesë ekipit, dyti jam unë, i treti është Fatos Arito, që ishte mjek, i katri mund qendrë është trajneri onë, Andon Tapia, që sjeton më, pa që ishte një burë i jashtë zakonë shumë bashkë me Minella Kapon, po është jemi prapë në një rast kur kemi ngritur qadra. Keni edhe një zonjë të zonës, do tjeta e fundit. A është zonjë, zonë e zonjë, dhe kam një kujtim të bukur. Kam një kujtim të bukur, sepse ngritëm qadrën, që shikoni, në një livat, dhe pas, dhe mendonim që mund të rinim aty natën, në erdi i zoti i livatit, në atë kohë ishte kooperativ, po ishte toka ti, ata e mbani të raditën. Kujtoj dhe emri Prel Micani. Prela. Prela. Dhe tha, hajde në shpi, se shpi e ishtë aty afer. Dhe tha, po kemi qatra. Tha, me më korit, tha, me net ju këtu. Dhe tha, ja ku shpi, tha, me më tjet, tha. Me më tjet, me më tjet, mikun livat, tha, më keni korita për jetë. Edhe na futin shpi, dhe na maj 2-3 ditë sa netëm ne atje. Kurse këtu jam në ekipin e basketbolit, fakultetit histori filologi, jam i dyti nga e majta, dhe kur isha dhe njëkosisht kam qenë antari i skuadrës atletikës universitetit dhe kampion kombëtar për kërcim e shkopë, për një vit. Këto tani, mos thoni që i dinit gjitha këto për profesori, kështu që prandaj vlen galeria për të mësu dhe disa gjëra të reja si këto. Kemi një foto që i një soj si baba, a i kam qef të shofë këtë? Po, kemi dalë në një të vëndë. Më rrim pak e kjo. Kemi dalë të kë hyrja e temen osit, ku shkojsh për në tempullin e Artemisit. Baba i ka qenë rreth 30, këtu duhet jetë në vitin 35, ka qenë 35 vjetë, unë jam mëj madhë naturisht, por ka qenë mëj vogël se unë trupë, ka qenë brunë, unë një... Kur s'kisha flok dhe bardhe, kam pas afërsisht bjonde, kam qenë më tepër i prirë nga e qelta, edhe me fytyrë bardhoshe nga nëna, nuk kam gjarë shumë nga babaj, nga gjandë më tepër vlaj mesëm. Ne të dy vlejtë dhe tjerë kemi edhe motra, jemi këte nga rrasa e mamas. Dhe të lidhur familjarisht, se edhe vlaj imi madhë më nuni, kaloj 7 vjetë arsimtar në Pojan. 7 vjetë në bërë. Unë, po tim ledhësh të gjitha bashkë, kam ledhë në Pojan, bëjnë më shumë se 7 vjetë me siguri. Baba im më shumë, naturisht, se sa, edhe ndoshtë atë se 20 vjetë, po tim ledhësh të gjithë muaj t'i ka bërë aji, që nga vitin 1930, edhe deri në 74. Sa shumë. Në 24 vjetë,
ka vazhduar pa ndërprerje të shkojnë apo dhonë. Ju thatë, profesor, pak më parë që në atë regjim, për pos defekteve, ka pas një investim për arkeologjin nga shteti. Flas kohën e komunizmit, kur ju ishit aktiv. Dhe ultimet e pare e shtetit i keni nisë që në atë kohë mos gaboj. Jo, jo me një herë, po në atë kohë. Duhet të themi gjë që, se më duke si përbëjmë apologjin e komunizmit. Në jo, nuk jam, jo, për të nuk jam i penduar as pak që kam qenë një nga varmisit e komunizmit në Shqipëri edhe nuk e pranoj atë sistem në asim, në çdo formë që të vi. Edhe në formën e tanishme që është një lloj restaurimi. Apo e kuptoj. Nuk i pranoj këto modele të tilla autoritare ku imponohet një individ mbi shoqërinë, mbi institucionet, nuk është produktiv asnjë gjë tjetër, përveç lirive personale që nuk kanë vlerë për të gjithë. Liritë personale janë çështje 2% njerëzve. Mm-hmm. Nuk është në gjë e madhe. Pra, kurse vinte nga një traditë Shqipëria patriotike dhe e kërkimit të identitetit që mungon tani. Pra, kjo nuk është kohë e identitetit, për thënë vërtetën. Kjo është kohë ekumenike, globaliste, që propagandohet në gjitha drejtime. Ne ushqemi për ditë, duke filluar që nga çokoladat, që nga mollët që na vijnë nga Greqia, nga makaronat që vijnë nga Italia, e gjitha me ndjenjë që jemi qytetar të botës. Ka pozitivitetin e tij, po ka edhe mungesën e identitetit. 45-a. Menjëherë ishte çështja e një populli që kërkonte identitet. Ishte shumë i nevojshëm në atë kohë dhe kjo shpjegon faktin që në sa po shiru Tirana, ma ka thënë babaj, në 22 ose 23 nëntor të 24, si ka ardhë Alex Buda, i ka thënë, hajde të krijojmë institutin e shkencave, që ishte një lloj mbërthame akademisë, ku u angazhuan më një herë, të gjithë, po themi, majordomi në atë kohë, që vjen, nuk e di Alex Buda, po se po, Qabej, që erdi pak më vonë, por që u futë atë edhe këshu me radhë, Mark Ndoja ishte dhe, dhe tradita, tjerë. Që pasaj zgjati. Ja, dhe, në 28-ën, kur akoma nuk ishte ura, kur nuk ishte gjama, u bë ekspedita e parë arkeologike në Apolloni. Dhe unë kam qenë dëshmitar i asaj ekspedite. Dhe si babajt, i erdi Pilo Samargjiu, se qenë kure punëtor i kosë Leon Rejt, me 20 punëtor dhe qoj në një vënd ku kishe fshirë skulpturat, kishe zbuluar nga Robrit italian, dhe i tregojmë kujtohet historia që tha i zbuluan Robrit italian se i kishin vën Gjermanët gërmonin logore dhe Pilua i qoj buk, qoj ca buk misri dhe ata i fshenë skulpturat. Dhe vepra e parë që bëri Pilo bashkë me babajnë ishte t'i meni skulpturat edhe u transportuan në Tiranë dhe janë sot duhet i vem do ndoshta një dicitur që janë skulpturat e para të arkeologjisë parë të pavarur shqiptare. U themelua Muzeu Arkeologjik i parë, që u hap në 48-ën, dhe kur e vizitoi Enver Hoxha, mos e quni prapë apologjisë. Jo, jo, jo. E vizitoi Enver Hoxha dhe i tha në fund se ishte Rok Zojzi që kishte bërë etnografi, një burr i jashtëzakonshëm, dhe etnografi i pasdëvendësueshëm. Sa thaj? Dhe babaj, këtje kishën bërë, se ishte etnografik, arkeologik, i tha, qëfar gjeni nevojë? Dhe babaj, nëna duhet një makinë që të dalë në për Shqipëri për të identifikuar monumentet që t'i vejmë në mbrojtje, të bëjmë listën e parë, se nuk ekzistonte e monumente, dhe më duhet një kolegë. Dhe Skënder Anamali i kanë mbaruar në Padova, por e kanë mbaruar ushtarë. Po. Nuk i tha gjep, të nesme tha, kur erdha në zyrë pash, për para portës ishte një makinë, Foristrat të asaj kohë, nga to i kishtë edhe në UNRRA, që ishte një misioni i Kombeve të Bashkuara, dhe Skënder Anamali i kishte kokën tullë. Profesor, bë apologjisa Dushti, ti sot i ke deraj, sot kërko qa Dushti, as të vjenat për... Po them dhe një gjë, që ta mbyllim me pseudo-apologji, do temi, se tani më thonë, ore, ju detyroni në atë kohë që ta shtremëronit historinë? Jo. Në mënyrë vullnetare kanë bërë ca për të treguar super dhe vullnetshëm. Kishte një lloj presioni që vinte edhe nga disa krerë caktuar të Institutit të Histori Gjuhësi të asaj kohe. Por Enver Hoxha tha dhe këtë, për arkeologët, ç'është ilire është ilire dhe ç'është greke është greke.
Pra, nëse kemi quajtur kur as Apollonin, as Durrësin qytete ilire, pavarësisht se kishte prezencë madhe ilire, emra ilirë, por kanë qenë qytete koloni greke. Por nuk mund të quajmë në asnjë mënyrë Bylisin apo Amantian grek. Hap, kliko sot ke sajt i Ministrisë Kulturës dhe kërë parë që Amantia qytet grek. Po, duart kokë. Pra, kështu që këto gjëra nuk ndodhnin. Nuk ndodhte për shembull që të bësh një projekt për Kalan e Prezës, edhe të paguash për projektin më shumë se për investimin. Këto ndodhin vetëm për sot dhe nuk ka asnjë përgjegjësi, s'ka asnjë llogari. Në atë kohë, në qoftë se po themi vetëm për etik profesionale, ne kemi bërë në gjetjet arkeologjike, kemi bërë proces verbale, sidomos kur kishte zbulim objekte shari, ore, qa bësh me objektet? Shkojsh në Institutin e Arkeologjisë, për fatë mirë, është një nga institucionet që vazhdojnë traditën, dhe mos duke sikur po i vej vit djetave, është i vetëm institucion, po temi që në këtë kohë, tradita është se kjo vera, që nga të regove, vazhdojnë tradita me të gjitha regullat. Do gjë, hynë, registrojë dhe këtë kartelizuar, e i këtë gjitha. Nuk ka, shaka, po aqë sa është serioze edhe mënyra se si arkeologët shqiptarë trajtojnë atë që është ilirë dhe atë që është greke. Edhe ju do ju kujtohet, kam i denjë që kemi qenë në këtë studio, diku në një nga këto studio, në debatin me Sgarbin. Për teatrin e Bylisit, që në sajtin e Ministrisë Kulturës figuronte që ishte grek, apo jo, deklarata e Sgarbi, dhe këtu e bindëm Sgarbin që është teatri lirë, i takon të i lirëve. Qardju kanë folur aktorët, çështje tjetër, por teatri ishte një qytet i lirë, natyrisht i referohet spektatorve i lirë, ishin 7500 spektatorë. Ti themi i gjërat ashtu si që janë, vlen edhe për këtë galeria, dashurmiq. Edhe letë djeni që krenar dhe tifozët e Ballsit, se Bylisi nuk është fare pa histori. Profesor, do në japësht dhe pak minuta për familjen, se zonja juaj është edhe ajo nga një familje madhe. Qëmë një foto me familjen, ja kjo është zonja Ceka, bashkëshortja e profesorit. Si një njërë, ku një njërë, profesor? Që një po, po më kryon një loj emocioni dhe më duket një qift tjetër, i lumëtur, të bukur. A mërësirë në kemi lëmë për fundës dhe qovë. Se di. Super foto, super foto. Po më pëlqen dhe vetja. Së pas kam qena që keqë. Qa vitesh është kjo foto? Në qa vitesh është? Isha 13 vjetë më i madhë se Lina. Lina këtu është 20 vjetë, unë jam... Do në jam 33 vjeqë në atë kohë, shikoni që më kanë dalë tinja dhe para duke ndiku. Edhe jemi në Institutën e Monumenteve në mbrëmjën e vitit 3. Duhet jemi në 73-shin, besër, kur sa ishim fejuar. Edhe ishte nga në to mbrëmjët që bëshën në... Edhe Institutë i Monumenteve ka qenë një shkollë e madhe, me ka një strazimirin, ku erë dhe... Ka pa dhe qikë muzikë bukur atje, se 73-shin... Por nga gjitha ishte ka një strazimiri, që ishte studiuar në Torino dhe pastaj në Shën Peterburg, në Leningrad, dhe vinte me një kulturë, me një horizont, martuar me një grua italiane, dhe në ishim në një lojë Europe. Po aty ishte Aleksandr Meksi, Emil Riza, dhe në... Apollon Bace, Gjera Karajskaj. Po, po, gjithë të grupë... Pra, krasoje me Institutin e Monumenteve të sotëm, Institutin e Monumenteve të ati vitit. Që ishte një, pa themi, ishte një institucion europian, jo vetëm nga kualiteti njerëzve. Ishtë në gjithë me nga 3-4 gjuhët huaja, me botime, me artikuj, me revista, por dhe me një aktivitet. Ne kishim 4 arkeologë, ishim atje, dhe mbulonim gjithë Shqiprinë. Sot, 4 arkeologi ka vetëm drejtoria e Tiranës. Dhe mund tjenë të registruar që marë rogët, janë me sigurin një 20 arkeologi, Shqipëri që si njef njeri. Lek to se s'na interesojnë përsor. Nuk ju interesojnë. Ku e ke njoftë të Kingën? Ku njoftë? Këtë e kam njohër, po thuaj, një loj filimi krushqie, me një shoqe e Linës që ishte... Mishë përbashkë, dhe ha? Po, që ishte në Institut në Arkeologjisë. Rrethet e juje. Dhe i lindi ideja Kasem Biçokut, që ishme njëti grup, ambient i institutit arkeologjisë dhe institutit ishte njëtë në atë kohë.
dhe unë kisha kaluar, dhe isha në atë kohë nga institutoj monumenteve, kalova në, po themi, në i farë mënyre, më bërë në institutin e historisë dhe gjusis, kisha lidhet më shumë ata, dhe Kasem, biqoku që ishte shoku im i universitetit edhe i institutit, pati idenë të më njifte me Linën. Dhe i thashë, unë sa vjeç është? Në atë kohë ishte 19 vjeç. I thashë, po çfarë më di, më di për ne i pedofilit? Sepse, ishin 13 vjetë mi disë. Po dhe hajte njife, një erdha, se shbaj shumë serioze dhe... Do përqe. Që që unë njoftëm, u dashuruam, mund të them që është nga të rastë që dashurinë vështrim në parë. Dhe Lina më tha pastaj që më njifte si pamje, sepse në atë kohën punoja, shkojnë kino studio për një film dokumentar. Kam për disa filma dokumentar në atë kohë, dhe më shikë, se ajo shkonte në fakultet, ishte në vitën e parë të fakultetit, atë shikoja në autobus që vije dhe mendoja që do jeshtë onoj regjizor, onoj aktor. Dhe kishte drejt me këtë pamje, besoj që... Po, Lirë, ju duke i madhë. Ti e kështë këtë kompleksin e diferencës moshës. Asaj nuk ju duke i madhë, besoj. Jo, kishe kam pëtë. Si babaj im, se babaj im thonë të që ne të sekalaret e kemi këtë veçori që me zi plakemi. Dhe kjo është më këtët. Edhe dhe babaj im, kur shkoj në Austri për studiuar, ishte 17 vjeç. Dhe futën në klasën e 5. I njoftë të vetëm 4 klasë shkollë. E futën merë mund, ata ishën nga 12-13 vjeç. Babaj ishte 17 vjeç. Por duke sha, po a që i vejgjil sa, po a që i vogël sa, ta se kësha pamje fëminore. Një foto, dhe kjo është që e fundit me gjithë familjen. Ky nga djata është e Gini. Po? Në mes është Juriku që është nipi im nga motra, dhe kjo është Olgita që është bërë arkeologe. Vajza? Po. Po, këtu me mungon Redoni që është i fundit, dhe më thëni i treti, dhe e Gini ndo që shkenca politike, punojt sa kohë në shërbimin diplomatik dhe u largua pastaj. Kjo është familia në fotën e sajtë fundit e plot. Pra, në mes është babaj, është nëna ime, nuk është më ajo bukuroshi e dikush me Selanikut, po ka ruajtur fisnikërin. Ky vogli është Redoni, si për është Olgita, duket nga pamja energjike dhe kurioze të aman për arkeologjin, është Lina, një grua të një e pjekur, edhe Gini, djaloshi që një vit më vonë, ose dy vit më vonë, do shkon të emigrant në Gjermani. Pra, 17 vjeç ka ikur emigrant dhe nuk është këthyre akoma. Rina tje, e? Po, është tani është në Vjenë. Vajza është në rrugët e profesorit të aman si që... është tani për disa dit do jemi bashkë, punojmë bashkë në Bylis, ka punuar, ka ndjekur... Projektin tim të dikurshëm e ka vazhduar me kolegët e saj të Institutit Arkeologjik, me Luan Përzhitën. Edhe tani do jemi prapë në Bylis, po këtë radhe do jetë dhe nëjnë kandidat i arshëm për tjenë brezi 4 të arkeologëve, dhe është Rafaeli, që është vetëm 5 muaj. Një gjë është e sigur që... Trashgimia e cekalarve, si të tju, do në adhuroj gjithmonë nga një arkeolog, kështu që t'jemi të sigur. Ajë nuk është cekalar, të të kanë tjetër. Mirë, normal, mirë, ne e rrim këja arë e nënës. Po themi, është i të njëjtës, i të njëjtës ADN. Profesor Nëritan, falendri që i sot kene, në datë emocionet i arë zakonshme dhe u knaqëm pa fund. Edhe unë... E sigur dhe publiku, dhe publiku në studi janë knaqër, kështu që dera jonë gjithmonë e abur për ju, dhe ju presi. Edhe unë ju falenderoj për, që do mos që më dhatë, nuk më nga cmuat në fushën e politikës, që unë e quaj kapitull të mbyllur në kuptimin e një, po themi, qytetari politik, që thot edhe artist Toteli, edhe duhet t'jesh një qënje politikë në kuptimin e ati që e ndjek situatën, por mendoj që po vinë ca ditë më të qarta për arkeologjinë, me projektin Bylis që po e financonë BE-ja, do jetë një projekt i mrekullueshëm, besoj që do jetë me një frymëzim shumë shqiptar, krahas edhe atij europian, për të krijuar, për të ringjallur shkollën arkeologjike, ashtu siç ka një numër të madh ekspeditash tani në terren, po punohet në disa ekspedita, ka një rigjallërim. Po sigurisht. Dhe ajo që mungon, unë besoj që tjetë mesazh në qoftë se... Lutem. Do të shohin që
Arkeologjia nuk është konsum, është investim. Faleminderit shumë, profesor Seka. Faleminderit. Dashur miq, vazhdoni me të djellën, rubrika pa fund, gjithashtu dhe emocione.